NATO po punon për të ruajtur një ambient të qetë dhe të sigurt e për të garantuar lirinë e lëvizjes për të gjithë njerëzit në Kosovë, në mënyrë të paanshme dhe në përputhje me mandatin e OKB-s. Ishte ky mesazhi që përcolli Aleanca e Atlantikut të Veriut në faqen e saj zyrtare, me rastin e 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës. Sa kaq misioni i NATO-s në Kosovë, KFOR e shënoi 12 qershorin, përmes një ceremonie në kampin Film City, ku ishte e pranishme edhe presidentja Vjosa Osmani. Komandanti i KFOR-it Ozgan Ulutash tha se është krenar që është në krye të misionit më të madh aktualisht të NATO-s, ndërsa ka ndëruar edhe ushtarët që humbën jetën teksa po shpërshërbenin në këtë mision.